Këtë të hënë, në ambjentet e shkollës Jordan Misja, kishte mësim. Po, madje u bori gumzhinte nga gjallëria. Ishin maturantët e vitit 1972, që u kthyen për të takuar njëri tjetrin, por edhe për të kujtuar kohët e shkollës. Ishin aty, si atëherë, por me shumë vite mbi supe, me flokët e thinjura, me gjurmë që vitet dhe jeta u kalën, por me të njëjtën dashuri për atë periudhë, ku shoqëria lind pa interes dhe vdes si e tillë. Për para 45 vitesh, ata kanë qenë aty, në derën e shkollës, gati për të zënë vend dhe për të filluar apelin. Sot, kanë hyrë në klasë dhe janë ulur të gjithë në bankat e tyre, ashtu si dikur. Gjatë këtij takimi, një rëndësi të veçantë ju dedikua edhe atyre që sot nuk jetojnë më, ku kanë mbajtur një minutë heshtje, duke vendosur në bankën e parë edhe një buqet me lule. E veçanta këtij takimi ishte se shumë xhënës të maturës 1972 kanë bërë rrugë të gjatë për këtë ribashkim, pasi shumë prej tyre jetonin në qytete të tjera të Shqipërisë ose edhe jashtë saj. Përveç nxënësve, nuk munguan as prezenca e profesorëve, si Fejzi Perdja, Terezina Rankali dhe Renato Radoja, duke e bërë këtë takim edhe më emocionues për këta ish maturant. Takimi i tyre në ambjentet e shkollës Jordan Misja është spostuar në një nga baret e qytetit, duke vijuar që të jenë të gjithë së bashku, madje duke përmbyllur këtë ribashkim me një drekë në shirok, duke konfirmuar se pavarësisht viteve të kaluara, miqësia e tyre vazhdon të jetë e fortë si në vitet e shkollës.